Mirë, jemi përsëri bashkë, siç u thash më herët, në këtë çast jam në studio me zonjën Evi Kokalari. Faleminderit. Mirëdita. Që je prezente. Dhe Burimin që vazhdoj ta kem në një lidhje direkte, i cili po vendos edhe kufje tani për t'ju bashkuar bisedës bashkë me ne. Në momentin që Burimi është gati, regjia më njoftoni në mënyrë që dhe ai të bashkohet bisedës. Kam përshtypjen Kokalari ndodhej vetëm pak qetësi në studio. Ndjes. Kam përshtypjen Kokalari ti po dëgjoje bisedën që po bënim edhe për forcat armatosura NATO-n edhe e kishe me kërkesë të radh Genc, tha çfarë ka Burimi tha me NATO-n dhe Amerikën. Prandaj edhe të mbajta për pak minuta me bisedën tonë. Po mund na i thot Burimi. Po, Burimi, cili është shqetësimi që ke me Amerikën? Pse nuk duhet i lypim ndihmë Amerikës? Çfarë të ka bërë Amerika? A mund t'i bëj një pyetje unë zonjës? Jo aq pro-amerikan dhe pro-friendly që je treguar gjatë gjithë kësaj periudhe, është momenti i së vërtetës të japësh arsyet. Do të bëj një pyetje. Ju e thatë jeni konservatore, më duket? E kam thënë unë, din gjithë, kam 2 vjet që pitet, po. Është e parë që jemi ballë, nuk e njoh. Po, e ke ti këtë. Po jeni konservatore kraut të Trumpit apo tani lutem Burimi, pak rëndësi ka se pyetje për Evi Kokalarin. Jo, that's okay. Mund të flasim, s'ka problem. Do dalë pse ke NATO? Okej. Okay. Kjo që dalë ke NATO. Po po. E ke antare kanë përshtypën tre republikanëve apo janë partisë republikane? Po, nëse do të pyesësh nëse jam rryma, nëse do të pyesësh nëse jam rryma maga brenda. Po, apo Berisha jep. Po një sekond, duhet më lësh të flas se je edhe larg nga Skype-i, nuk arrit të komunikoj dot. Nëse do të më pyesësh nëse jam rryma maga brenda Partisë Republikane, po them që po jam rryma maga, por gjithashtu jam republikane. Do të thonë ka raste që linjën midis magës dhe republikanëve si quhet traditional, ta? Tradicionale. Tradicional edhe e kaloj, varet nga situata, varet nga çfarë po diskutojmë. Cila ishte pyetja tashni? Kjo rrymë maga, make America first again, është një rrymë izolacioniste, kërkon America first, do të thënë që më shumë të shpenzohet për amerikanët? Për amerikanët më shpenzohet? Një rrymë mondialiste, që vazhdoi Amerika. Gjithëpërfshirëse. Pra është vetëm për veten dhe vetëm për amerikanët apo është gjithëpërfshirëse? Po sigurisht vetëm për amerikanët. Jo, jo, është këtu është gabimi që bëni ju në Europë. Jo, një sekond. Interesi i Amerikës vjen i pari. Do me thënë, qofse ne nuk kemi asnjë interes të shkojmë në luftë në Ukrainë, sepse ne po paguajmë pjesën më të madhe të luftës në Ukrainë. Ne s'kemi pse të shkojmë në luftra të çfarë po ndodh për shembull. Izraeli mund të jetë disi situatë pak ndryshe për shumë arsye, por ti ke kinën që po mund të bjerë Taiwanit në çdo moment, dhe ne nuk duhet të ndërhyjmë. Pse? Sepse harxojmë para tona, harxojmë jetën e amerikanëve, se ti do të çosh ushtrinë dhe domethënë kemi shumë humbje, siç ka ndodhur mbas 9/11, ajo i pra sërish është prap ndryshe, po u zgjat shumë. Domethënë ne jemi kundër luftrave, kundër ndërhyrjes në luftra që s'na takojnë ne. Ama na re ne. Shumë i kënaqur me këtë përgjigje, shumë i kënaqur. Si, jam shumë i kënaqur me këtë përgjigje, thotë Genc. Po kjo është, ky është problemi, që në Europë nuk kuptojnë se çfarë, në Europë nuk kuptojnë çfarë duan. Kur ato thonë America first, shiko të them një gjë. Në 1930-1944, ka filluar kjo si organizat, America, you know, make America great again, America, do të thënë interesi Amerikës i pari, dhe nga që në atë kohë ka ndodhur Holokosti dhe shumë amerikanë thonë po mirë, kjo ndodhi në Europë se të ndërhyjm ne. E gjithë koncepti i interesit Amerikës i pari është kish kuptuar, okay? Dhe kur kemi ardhur kokar, nuk ka qenë Trumpi, ka qenë Reagan që thoshte America first, interesi Amerikës i pari, është si koncept konservator ka qenë gjithmonë, por që kjo e ka përforcuar. Në Europë tani kthehen dhe thonë, ky s'do me atit fare, e ke parasysh, e bëjnë sikur është një problem i madh, këtu nuk ka absolutisht asnjë problem pse të vësh interesin Amerikën së parin. A jam e sigur që edhe ju s'na doni në Europë të bëjmë luftra tuaja, dhe unë se Amerikanës duhet të vasin lek. Përse u shokuat juve në kulisa, ku në dhe juat që i thash general, jo, e ke shkuptoj pra, e ke shkuptoj, e mori në sensin tjetër atë që ju thatë, sepse ju, Genc, nga që ti u shpreje, pse ti lutemi në Amerikës të nëndimoj në Amerika për luftra, pra ndaj, në këtë pik. Tani, shpresoj se duhet të kuptoj një minutë. Jo, unë e di çfarë mendimi keni të dy dhe e di që mendoni njësoj në këtë pikë, kështu që nuk ka fare debat. Po vim nga dy, kam iden që vim nga dy pikpamje të ndryshme. Jemi dakord. Pastaj sa e doni Amerikën këtu jeni ndryshe. Sepse s'do Amerikën. Unë e shoh sepse nuk dua të harxoj lekët për ju në Europë në kuptimin po të flasim si amerikan ose kudo që të jetë lufta. Pra, zonja Kokalari, sigurisht që në këtë pikpamje edhe Kosova nesër mund
t'i bëj pyetje vetes, a mund t'i besohet një Amerike MAGA nëse plas luft me Serbin, nuk e besoj se me një Trump në fuqi, opinioni publik amerikan do të çonte bojësat e vet, të vinin, të derdhin gjakun për shqiptarët. Prandaj propozoj. Ka një sekond, një timos propozoj asnjë, po më lër një sekond, se ke gabim, e ke gabim mendimin këtu. Vazhdojmë. Ti sa po the për Kosovën? Ke shumë të drejtë. MAGA shansat janë që nuk do ndërhyjë në luftrat, siç ishte edhe rasti i Ukrainës, përveç faktit që unë them që këta e kanë hapur, e kanë filluar vetë luftën në Ukrainë, pikërisht duke dashur të fusin Ukrainën, NATO, duke dashur të pusin Ukrainën në European Community, mm-hmm. dhe ka shumë probleme. Ky është thelbi po ta marrësh pse filloi lufta. Te Kosova mbetemi. Po te Kosova, për sa i përket Kosovës, pa plasur lufta në Kosovë, domethënë nuk është se kishte një konflikt, Trumpi u fut të negocioj për të ulur gjakrat, sepse e dinte në gjithë problemet në botë, konflikti ekziston midis Serbisë dhe Kosovës, dhe nuk arrin, domethënë Trumpi nuk është se është indiferent, se ky është problemi. Ju na bëni të dukemi sikur ne jemi indiferent, jemi fashista, ne nuk jemi indiferent. Trumpi u fut dhe bëri marrëveshjen midis Serbisë dhe Kosovës, dërgoi Rigrinell në Ballkan që të merret me këtë punë, siç bën paqen që bën me Saudi Arabia, me Katarin, me ku diun se ç'kishin 3-4 gjëra në Middle East, ma kupton? Domethënë nuk është indiferent. Nuk është indiferent, pa i ka marr hapa përpara për ta ndaluar konfliktin. Okay, se ka një ndryshim shumë të madh në mënyrë që konflikti mos shkojë në luftë. Dhe këtë e bën sepse ne nuk duam të bëhemi pjesë e luftrave të njerëzve të tjerë. Është më kollaj të hedhësh 1 bilion, 1 miliard dollar, siç e bën ata. Than, fusim një zhvillim ekonomik midis Serbisë dhe Kosovës. Pra, ideja e Kokalarit është që Trump është negociator. Ideja, ideja që po thua është që Trump është negociator që lufta mos ndodhi, sesa të ketë nevojën që të hyjë për të ndihmuar dikë pastaj në rast lufte. Më kupton? Më mirë ndale, thotë, dhe frenoje. Kjo është. Po nuk është indiferencë. Ti po e thua sikur MAGA është indiferente, nuk janë. Po e di qeni. Si? Pra. Është një shprehje. Thuaj se kupton shprehjen Kokalarit, po nuk e dëgjoj. Qeni që leh nuk kafshon. Domethënë, flit për luftë që mos ndodhi lufta. E kuptoj teorinë. Po kush po flet për luftën këtë rast, se nuk e kuptova. Se nuk është. Domethënë Trumpi nuk flet për luftë. Trumpi nuk flet për luftë. Trumpi të doli dhe i tha atit të North Korea të Koreshë. Po bëni paqe, shikao, doli në Twitter. Më fal një minutë, të lutem, duhet mirësh më flasësh se nuk mund të komunikojmë dot kështu. Doli në Twitter dhe i tha atij në North Korea të Veriut që ti, nëse ti mendon që ti ke një buton, do të thënë butonin e si quhet ship, the chemical arma kime për bërthamore, unë kam atë butonin më të madh se tonden. Do të thënë, po ta lexosh shprehje, ishte si shprehje kopshtit, ama i dha një mesazh shumë qartë publikisht në Twitter me 5 fjali. E bëri një fjali më falë, e bëri me 5 fjalë. I tha, ti guxon të na kërcënosh ne? Ai butonim që të kërcënoj unë ty, është shumë i madh se jote. Mori fund ata u takuan. I dha një paralajmërim pra, një. Po pra, po ka një metod tjetër. Po për juve, unë nuk jetoj këtu, unë jetoj në Paris. Dhe kur më thua mua, është shumë, edhe shqiti mua s'më s'ka problem fare me kur në Veriut. Unë problemi kam me Rusin. Ti kur MAGA më thot mua Trump që unë do ndaloj ndihmën ndaj Ukrainës, ndihmën ku? Ndihmën? Ndihmën ndaj Ukrainës. Kur Trump thot do ta ndaloj ndihmën ndaj Ukrainës, harxhet i paguajmë ne europianët, sepse është një ftesë për Rusinë e Putinit të angazhoj makinerinë së luftës drejt perëndimit, pra Ukrainë, Poloni, Berlin dhe pastaj deri në Paris. Mirë. Pra, ajo është shumë gabim, ky është problemi. Ju analizoni me ky, mua më vjen keq që i jepni informacione të jo të sakta popullit shqiptar. Në radhë parë. Sepse fole për MAGA dhe të shpegova që ti e nxore që MAGA s'do t'ja di për luftra dhe është një misinformation për t'ja thënë, sepse nuk janë indiferent. Ato janë mëse projektiv, po janë projektiv të ndalohet lufta, mos shkohet fare në konflikt. Nëse ka një mundësi konflikti ata e bëjnë. Nëse ti mendojnë që Trump do vide do thotë një sekond. Po një sekond, duhet një sekond, nuk mund të duhet ta them kët. Sepse jo, duhet ta them kët, se ndryshe më del gabim dhe është misinformation siç po një okay. Lëre Do më lësh të marrosh tani, se nuk më intereson çka ke për të thënë. Ti e the, dhe the diçka që nuk është korrekt.
për popullin shqiptar. Ka që ti vjen nga Parisi dhe jep mend se çfarë bën Amerika. Maga, nëse ti vjen Trumpi dhe thotë që unë do të ndërpres ndihmën në Ukrainë, do e bëj me kushtin do ulet me Putinin, që Putinin e ndalon. Po gjithashtu ka një kusht tjetër. Ku Ukraina dali nga kjo koncept, ja pra, por nuk mund të kemi bisedë serioze se shikojnë nga mënyra se si reagon. Unë duaj që pata që na dëgjoni sot të dinë që informacionin e ketë gabuar. Ti jep gjysmë informacioni dhe jep të gabuar. Dhe kjo është një misinformation. Po e ndaluat ndimën, tanket ruse i kene Berlin. Ore, disa triliona kemi dhënë në dollarka Ukrainës, ndërkohë që Amerika është në borxh momentalisht. Po pra, se këtu ka korrupsion. Këtu Amerika... Nuk ju bëjë më besim. Si? Kjo është... Nuk ju bëjë më... I don't trust you anymore. Nuk ka më besim, pra. Nuk ka më besim. Nuk ka më besim. Tek Amerika, në rasë Amerika bëndë qëta tjerë. Ti, jo, ti s'ke besim se ti anti-Amerikan. Gjithmonë tek Trumpi. Ti, nuk e besim tek Amerika se ti e anti Amerik, pik maroj. Ka disa individ në televizionet shqiptare që urrejnë Amerikën, no, nuk e di se çfarë keni, shkoni. Po të shash në çaj. Evi, do shaj. Po nuk po të shan njëri, kush po shan Europën? Aty këto janë ime, këto janë ime. Unë po mbroj Amerikën, e gjithë biseda këtu po kalon, po mbroj unë Amerikën, po mbroj. Mirë. Shiko se unë jam e bindur që ti gabim. Burimin, nuk do të të bindim asnjëherë që të kesh një opinion më pozitiv për Amerikën. Ju keni nevojë për një analist që e di gjendjen dhe situatën nga Amerika, që t'ju japi përgjigjen që ju meritoni, sepse ju jepni ato që mendon ti, e ke parasysh dhe s'ke dikoj që të challenge ty, që t'japi informacionin e korrekt, domethënë të vërtet. Popullet. Nuk na siguruat në. Më mirë se Kokalari sa seron asnjëri Amerikën, ti je sigurt për këtë bujë. Po ja shpjegova, pa ishin indiferent, ai zot ta dëgjoj. Amerikanët e Trumpit duam Amerika first, që bo harxuan para triliona për të ndihmuar tjerët. Çfarë keq që ka aty? Shumë, edhe unë them shqiptarëve sot, bo shpresoni këtu Amerikë që nesër mund të na trahtoj, si trahtoi gjermanët në kohën e Trumpit, që hoqën ushtarët amerikan nga Gjermania për çfarë poloni. Kur, një minutë, si çfarë thotë? Duam një autonomi. Një sekond. Zotri, çfarë hoqë ushtarët kur i hoqë? Trahtoi gjermanët si Kur ta them, më dëgjoj mua. Kur Trump i kërkonte ndalimin e North Stream, pa, e kishte gabim thua? Dhe Gjermania vajte dhe përzuri ambasadorin tuaj Grenell pro serbin e madh. Nuk e, po ja prap gënjen, nuk e përzuri, prap gënjen, prap gënjen. Prap gënjen, jo, nuk e përna mbaruar se është misinformation. Unë nuk mund të lë ty të dalësh në televizionet shqiptare dhe thua gënjeshtra për njerëz që unë kam miq, i di shumë mirë dhe e di gjithë historinë që ka ndodhur. Ti nuk mund të thua që e përzuri, nuk e përzuri Ri Grenell. Prandaj ti nuk duhet dalësh televizion sepse je nuk ke informacionin e saktë. E para, Nord, ajo që ka dhënë të ndalonin, Gjermania ka pranuar që ka bërë gabim që nuk e bën çfarë i tha Trumpi të ndalonin, sepse plasin lufta në Rusi dhe gazin e kanë maksimum në Gjermani. Këto janë probleme që ti si kupton. Kaq. Do kalojmë politikën tonë. Po bëj debati për gjermanët që hoqin ushtarët. Pra ku gjermanët? Nuk trajtuan gjermanët ata. Ata gjermanët erdhën thanë bën gabim që zgjuan çfarë donte Trumpi. Ambarozon. Jo, nuk do ta ambaroj sepse je komplet me misinformation. Ambasadori tuaj Grenell. Enough. That's enough. Çi pegojmë? Nuk duam ta mbyllim Nord Stream 2. Çfarë bëri Trumpi? Shkoi në mënyrën më të urtët. Më të urtë, më buracake, u hakmor dhe hoqi ushtar amerikan nga bazat gjermani për të çuar në Poloni. Nëse ka bërë fenia kaloi. Fenia kaloi. Çfarë problemi ka? Fenia kaloi. Janë ushtarët e vet. Janë ushtarët e vet, Murti. Janë ushtarët e vet. Ai çon ku doja ai. Ai çon ku doja ai. Ti je një analist, pseudo-analist që ulesh Paris dhe je ke thënë vrerë për 10 minutat e fundit. Ri Grenell, Donald Trump, nuk ke ti kapacitetin ti analizosh sepse ti nuk ke informacionin e duhur për ti analizuar. Qoftë ti ishe well informed, atëherë unë s'do kisha problem kësha debat. Ne nuk mund të bëjmë debat. Nuk mund të bëjmë as debat. Ky nuk është debat. Ky është debat. Nuk të bën challenge. Po s'ka gjë që ajo që nuk mundesh, ai duhet të jetë i mirë informuar, ai s'ka informacion. Nëse ne nuk vazhdojmë punën tonë, dashur burim. Nuk e tha tekstualisht. Dashur burim, ne do vazhdojmë Amerika, do vazhdojmë punën e vet. Do vazhdoj punë vetë dhe individ shqiptar, Shqipëria edhe Kosova kanë nevojë të llaftarshme për Amerikën, kanë misi me Amerikën, Amerika do jetë gjithmonë krahun e tyre dhe ka ishtë ishje në Paris, dashuro Macronin, hill vrejër për Amerikën. Dhe ti dashuro Trumpin?
Po da dashuroj, unë do dashuroj në mënyrë absolute. Unë dashuroj lirinë, unë dashuroj një person që s'ka ngjet merr në ballliqe, po e bën punën se duhet. Mund të dashuroni këtë doni, Trumpin, Macronin, Berishën, Bashën, Ramën, këtë dëshironi gjithë. Nëse kënaqësi që patëm këtë debat. Tani, ka një dashuri që Evi e ka ndruar dhe për atë dua ta pyes pak, po do më lësh Burimi ta vazhdoj bisedën me Evin se Evi e ka pak nuk e kishim këtë program. Këtë debat nuk e kishim fare. E kërkove vetë Evi që ta të transparente. Po flasim për Trumpin, ti më thret për ti. Ti je transparente që flasim për politikën e Trumpit dhe më ketë në studio. Ne më domo të flasim për njerëz të tjerë. Shea tha duhet patjetër ti kthej për një agjencit. Kështu që Genc ishte i ftuar special sot i intervistës. Ja, sot e marr përgjigjet e duhura. Dhe më bëhet shumë qefi që gjeta një pro-amerikane, se do ta rregulloj Genc, se nuk është nga ata që largohet, po gjeta një pro-amerikane dhe një person që mund të t'i japë përgjigjet kaq direkte dhe konkrete sa t'i jep Kokalari Genc. Po, se janë më të unik i daj di me detaje, do të thosh problem. Se gjithnjë edhe komentuesit që e ndjekin Gencin në program ankohen pse nuk ka një amerikan të vërtet që t'i jap përgjigjet ashtu si duhet. Ja Gencin ta gjeta një amerikane të vërtet që t'i dha përgjigjet. Po dua të flas me Evin, mund edhe ta kisha përshëndetur Gencin përpara se të pyesë Evin pse nga foltoret dhe nga Berisha tani në takime me Bashën për Kokalarin. Thjesht të falenderova Genc për ndërhyrjen. Kënaqësi. Se... Po ashtu kënaqësi. Dhe një pyetje fundit fare. A je dakord me mua që thuhet në frëngjisht sa më shpat p? Nuk si? Nuk kërkon një. Ja, do të thë frëngjisht. Duhet më thosh shqip Genc, se frëngjisht unë nuk e gëzoj. Me gjithë ndihmën amerikane që kemi, a nuk do duhesh që shqiptarët sot vetë të bënin më shumë përpjekje për të armatosur, për të fuqizuar? Në absolute, kur të jemi në qeveri, do kemi neni numër 2 që kemi në Amerikë, në kushtetutën amerikane, do futet dhe këtu, do kemi një armatim fantastik. Genc, ke munges informacioni, Kokalari do vi me një lëvizje, është duke u bashkuar me Bashën, po bën planet në vajepër. Nuk është duke u bashkuar, duke u bashkuar. Është duke diskutuar me Bashën. Do Santos e Shqiptar? Si? Do Santos e Shqiptar. DeSantis, no, DeSantis i Floridës? DeSantis i Shqiptar është Basha, thotë. Por nuk mund të kërës është Basha me DeSantis i Floridës. Dhe bëj, prendaj seriosisht, mos analizo më për Amerikën, truta. Ka të njëtën të krehur, ka të njëtën... Jo, pamjen nuk e, pamjen e ka të kruar Basha, që të kej që ka, s'ka në problem. Ti nuk e dashuron Bashën, kjo është e sigur të gëndës. Këshu që, pavarësisht saj... Unë duat Trumpin. Faleminderit, Mozari. E di që e do Trumpin, po është e çuditshme mënyra se si e donin ndryshe të dy. Dua ta di pse do Trumpin, se ti e ke çik. Që ti je që Berishës në ngrata na ka thënë. Kështu ke thënë Genc, doja e që ke thënë. Po nuk pa e kuptoj, a jesh me Berishën këy? Po. Ah, okay. Jo, se me Berishën. Po, Genc, pak. Evi. Pak. Kam thënë në shkuarën që do mund t'ia hiqte, tash nuk pronocohem më për këtë punë në ngratës, flasim mbas një viti 2025. Evi, a keni drejtësi politike sot në SBA? Kemi ne drejtësi politike? Nuk kemi drejtësi politike. Jo, nuk kemi. Trumpi thot që ai është viktim i një drejtësie politike. Ashtë. Pra, kemi drejtësi politike? Ashtë viktim e të njëjtave forcave të erta që ne kemi pas në Shqipëri për një kohë shumë gjatë. Pra, kemi drejtësi politike. Atëre, kjo ekzekutiv amerikan, kjo administratë Biden... Gjenë, se po mërë shumë minuta, do të falenderoj, se do të avioj me Kokalarin. Kjo, është administratë Biden, e cila shpalë të fajshëm Trumpin, e një të kjo shpalë të fajshëm Berishën. Në e kuptoj, për nuk kam, nuk mund të shkojnë në të detaje, se s'kemi kohë. Se nuk do të prononcohet, nuk do prononcohet më për në gratën. Nuk duhet mua tiki, të thëmë drejtën. Faleminderit, Gjenë, ishte kënaqësi, me gjitha të që pranove edhe të kishe përballjen me Kokalarin.